njerëz, unë jam Nori, sot jena rikthy me video tjetër në YouTube. Kjo video është, nuk është me gaming, nuk është me Roblox, nuk është me kurgjo, po kjo është me lojën Car Parking ose CPM për shkurt. Kjo është akonti im që du me bo giveaway edhe pse nuk është shumë, i ka 78.710 e ka qitë kerrin, është i fort, e kom në 926 HP, është i mirë edhe pse nuk është kurgjo, bane kish është giveaway i kerrit. Kështu që kë është i kerri, passwordi ko me kon video, tash ti edhe pak ja u tregoj ku është aty te kerret ku mujna me i blej. Edhe ma mira për këto është që mujna me shit kitë kerrin edhe tani bujna ma shumë pore. Këtu pja u tregoj që të video jena të shku te kerri, ku është aty. Kerri është dikun të milionat, po nuk e di ku është. E, që tash ti pe këshyrum dhe i ta gjejmë. E, prit një veç pak. Po më duket e është ma për mas. Prit. Jo, s'është, s'është, s'është. Ma për pora është pak, e, se është e milionat, nuk është ai Golf njëshi e dyshi. E, dyshi edhe gjashti. Qyre njerëz, kjo është zero, po nuk është zero që e kum ble për shkruan. Qyre ky tjetri 1 milion e 355 mijë, ky do të me konë dikun e, 1 milion e 200 mijë. Ky kerr e, nuk është qaq i fort, po është dej dikun. E, Kështu që passwordi ko me konë në video, e, Tash ti pja u tregoj e, emailin, mos e kaloni këtë video, këqyrni deri në fund, se ko me dol passwordi aty dhe emailin ty shepot është albo @strike.com, kështu që tung tung.